Francescu është shprehur skeptik për dy kandidatët apo rivalët sa i përket shtëpisë së bardhë, kreu të shtëpisë së bardhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kreu i Kishës Katolike tha se si Trump, ashtu edhe Harris, mbështesin politikat kundër zhvillimit të jetës, siç janë ndalimi i migracionit dhe aborti. Papa Francesku shfaqi ashpër me rivalët në garën presidenciale të 5 nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Në rrugën e kthimit me avion pas vizitës në Singapore, ati i shenjtë vlerësoi se si Trumpi ashtu dhe Harrisi janë kundër jetës. Mandeni via i migranti. Të të bosh emigrantët dhe të mos i lejosh ata të zhvillojnë jetën e tyre është diçka e shëmtuar. Nga ana tjetër, të heqësh një fëmijë nga mitra e nënës është vrasje sepse aty ka jetë. Por këtë çe vite. Në të tilla kushte, kur Trump mbështet ndalimin e migracionit dhe Harris abortin, kreu i Kishës Katolike nuk ka një këshill se cilin prej tyre duhet të votojnë besimtarët. Në përgjithësi thuhet se të mos votosh nuk është mirë dhe se duhet zgjedhur e keqja më e vogël. Kush është e keqja më e vogël? Ajo zonja apo ai zotria? Këtë s'di ta them. Mendohuni dhe bëni siç u thot ndërgjegjja. Pensi e faça quest. Katolikët amerikanë janë më të prirur për të përkrahur republikanët, të cilët mbështeten përpjekjet e grupeve fetare për të anuluar të drejtën e abortit në 2022-shin, me vendim të gjykatës së lartë të Shteteve të Bashkuara pas gati 5 dekadash në fuqi të këtij ligji.